Sa të ketë toke, sa të ketë. Aha. Let's go! Si jemi po, ku jemi sot? Na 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 na, makina po. Hey! Jeni më të mirët. Tani do përballoni edhe fjalën time si zakonisht të shkurtër. Mendoni pak, ishte e thënë që fati ynë të na sillte në një përballje të tillë. Në një përballje si përfundimtare me historinë tonë të gjatë dhe të mundimshme, duke na e dhënë neve, shqiptarëve të dekadës së tretë të shekullit të 21, shansin që t'ia ndryshojmë përgjithnjë rrjedhën historisë. Tamam këtu, tamam tani, mu në një kryqëzim, mes një palë zgjedhjesh politike, për partinë që do të qeverisë 4 vjet, dhe një mundësie historike për Shqipërinë, që në vetëm 4 vjet mund të bëhet zonjë anëtare e familjes së bashkuar europiane. Ne dhe vetëm ne dhe askush tjetër kemi në dorë fatin europian të Shqipërisë dhe kemi 30 ditë përpara për t'u lidhur dorë për dore me çdo shqiptar, me çdo shqiptare që e do zonjën e Shqipërisë në sallonin e Bashkimit Evropian dhe veten e vet qytetar e qytetare të barabartë të Evropës. Prandaj, edhe është krejt ndryshe nga të gjitha herët e tjera mbledhja jonë sot këtu. Këtu në këtë shesh ku qëndron dëshmitar dhe udhërrëfyes stoik shëmbëlltyra e profetit tonë kombëtar, hipur mbi kalin e historisë shqiptarëve. Ka thënë dikur një mendimtar europian, nëse është e vërtetë, siç e pohon edhe vetë Kurani, se Zoti i ka dhuruar çdo populli një profet në gjuhën e tij, Shqipëria pati te Skënderbeu profetin e pavarësisë saj, heroin që mbolli farën e madhështisë dhe fateve të lume të kombit të tij. Dhe këtu në këmbët tona, me qindra e me mijëra pllakëzat e sheshit që mban emrin e profetit, rrëfejnë hijen e gjatë të qenies sonë shqiptare nga njëri cep i vendit në tjetrin, po edhe përtej. Tokën e zhuritur nga gjaku, lotët dhe djersën e shqiptarëve në shekujt e shumë të ekzistencës tyre, dinjitetin burrnor dhe jeshin amsore të kësaj toke. Rrëfejnë një copë martire të trupit të Europës, dëshmitare kobesh të padëgjuara dhe përtritjesh që nuk kanë të dytë nga njëri cep i kontinentit në tjetrin dhe përtej. Rreth 100 vjet më parë, një udhëtar europian shkruante se ndonëse pak orë lundrimi e ndajnë Italinë nga Shqipëria, teksa zbret në brigjet e saj, Do kishe vënë bast se ky vend nuk ishte Europë, por ishte Azi. Të thoshe se Shqipëria ndodhet në Azi, çdo profesor do të të vinte notën zero në gjeografi, por sensi i realitetit do të të kishte vënë notën 10, thotë ai. Por ja që koha e deshi, fati ynë i madh e deshi, që në këtë shesh të Skënderbeut, kërthizë e mëmëdheut dhe xhevahir i kryeqytetit tonë europian, i lëmuar si një gur që ka rënë nga yjet dhe i paanë si një det i lundruar nga historia, ne të kemi shansin historik që të hedhim hapin përfundimtar drejt bashkimit me Europën dhe ndarjes pa kthim me Azinë. Për ne, sot këtu, përfaqësuesit dhe përfaqësueset e popullit socialist dhe progresist të Shqipërisë, nis e përpjeta e fundit drejt Europës dhe fundi i historisë sonë jashtë saj. Përpara nesh është vetëm një datë, 11 maj, e afërt sa 30 mëngjese, dhe pas saj është vetëm një mandat, i gjatë sa 4 vjet, për ta fituar bastin historik me Europën për Shqipërinë dhe me Shqipërinë për Europën. Mos e harroni për këtë bast mbi dy anët e së njëjtës medalje kanë hedhur gjithçka kanë pasur arbërorët dhe shqiptarët, që kurse mbi dheun e këtij kontinenti u dëshmua zëshëm në mes të Europës Adriatike, në Dalmaci, ajo që Atë Gjergj Fishta e pat cilësuar e mashkulla gjuha jonë. Kumti dokumentar i kësaj ngjarjeje që është pak e përfolur, ka ngjyrime epike për të mos thënë biblike. Gjatë një muaji korrik të vitit të harruar 1284, një dikush i ka lënë kujtesës së shkruar europiane këtë kumt. Dëgjova një zë gjëmues mbi male në gjuhën arbërore. Audivi unam vocem clamantem in monte in lingua albanesca. Unë jam zëri që thërras në shkretëtirë, thuhet në Bibël. Shtrojani rrugët dhe shoshitjani pengesat hapave që depërtojnë historinë prej së larti, thotë profeti biblik. Dhe sa të bukur janë hapat mbi male, thuhet diku në librin e shenjtë, hapat e atij që sjell sihariqin, shpall paqen dhe shpëtimin. E pra bashkë nga malet, u dëgjua në më shumë se 700 vite më parë, zëri gjëmues i arbërorëve mbi shtrojën e kaltër të Adriatikut dhe të Mesdheut, duke i shpallur Europës se ata ishin pema e lashtë e kopshtit të saj dhe filizi gjithmonë i njomë mes kombeve të saj të plakura. Unë nuk kam ardhur këtu sot që t'ju marr për dore për t'ju zhytur nëpër legjenda, po për t'i shkuar pas së bashku me ju në një marshim të fundit drejt tokës së premtuar të Europës, profetit tonë kombëtar, për t'u bërë një me fatin europian që ai atje mbi kalë na e përcaktoi si tonas, si tonin, që më pas rilindasit tanë, heronjtë e pavarësisë dhe të gjitha luftrave të mendimit patriotik shqiptar, na e konfirmuan si amanet përmes një odiseje të pafundme, peripecish, kaplimi malesh e detrash. Dhe sot na ka zgjedhur ne fati për t'i dhënë. Shtysën e fundit, gurit të pavarësisë, të lirisë, të barazisë para ligjit, duke mos e lënë më të rrekulliset teposhtë si guri i Sizifit, por duke vendosur një herë e mirë në këndin e ndërtesës europiane. Aty ku së bashku do të ngjisim edhe flamurin më të bukur në botë. Po ta mendosh, nuk ka në Ballkan një popull të dytë si arbërori, si shqiptari, që në shekuj të pasosur dhe rraskapitës, të jetë ngulur si një asket në majë të një shkëmbi, për t'i mbijetuar gjithçkaje dhe gjithkujt, shpesh kundër çdo parashikimi. Prandaj dhe nuk ka në Ballkan një komb tjetër më të njehsuar me ndjenjën e përkatësisë ndaj Europës, asaj Europe ku siç e shkruan rilindasit mbi flamurin e profecisë sonë kombëtare, dielli lind andej nga perëndon sesa ky komb, sesa ky popull. Duke iu dhënë e tëra pikërisht asaj Europe dhe duke u ndjerë e saja në të gjithë tërësinë e vet, paçka se në sa shumë e shumë kohëra Europa nuk e ndjeu të sajën, Arbëria, Shqipëria, ka mundur të fshehë brenda vetes në shekuj thelbin e vet perëndimor, ta ruajë atë përgjatë çdo persekutimi apo prapakthimi ose arratisje drejt lindjes, ta nxjerrë atë të gjallë nga izolimi më i egër që ka njohur bota komuniste dhe ta kthejë atë në fuqinë më të pandalshme të ribashkimit vet me Europën. Si fillimi individualist, kur shqiptarët i hynë detit në këmbë dhe përmes tyre ne u frymëzuam dhe pamë që njësoj si çdonjëri prej tyre, edhe Shqipëria jonë mund t'ia dalë kombëtarisht përmes shtetbërjes sonë europiane. Rast unikal, madje irracional në histori dhe në mozaikun komplet të çakërdisur të gjeopolitikës ballkanike. Populli shqiptar ka dhënë pa kursyer për të bërë Europën. Edhe atëherë kur vetë Europa qëlloi të ishte e mbytur nga mosbesimi. Populli i cilësuar si indiferent, mosbesues, madje shpërfillës ndaj çdo besimi. Mes mijëra sërmundimesh shqiptarët mësuan të besonin në një thellësi të madhe, sepse mësuan të shpresonin përkundrejt çdo humbje të shpresës. Dhe është ai zëri gjëmues mbi malet, e para klithmë ekzistenciale për të dëshmuar arbërorin me trup dhe me shpirt në mes të Europës, i cili në shekullin vijues, në dy raste, jehon në kronikat e kohëve shumë të vjetra, edhe një herë si një zë në shkretëtirë, për të thënë se arbërorët, në mes betejave të mëdha mes perëndimit dhe lindjes, ishin populli i vetëm autokton, mbi të cilin paraardhësit e Europës sotme mund të mbështeteshin për të ngadhënjyer pa u zhgënjyer. Më 1308 dhe më 1332-shin, murgj dhe skribë që historia i ka regjistruar si anonimë, a thua se patën ardhur në jetë vetëm për t'i bërë jehonë mrekullisë arbërore në mes të pezmit ballkanik, me një entuziazëm të pashoq, shkruajnë se ky popull mezi ç'pret të solidarizohet me perëndimorët, të bëhet pjesë e betejave dhe idealit të tyre. Kurdoherë që i shtrihet dora e besimit dhe e vëllazërimit. Dhe po me atë zë gjëmues në male, për të katërtën herë, profeti ynë, Gjergji, i bën të qartë në shekullin e 15 dhe asaj Europe të ngasur në prapakthime, në vetëmohime fajtore dhe në lëshime se çmimin për të qenë pjesë e familjes së cilës i përket, Arbërori e cakton vetë. Jo si një i përkëdhelur i fatit, as si një mercenar, por si një rob i virtytit dhe si një fanatik i vendosur të jetë gur i rëndë në vendin e vet. Syrin akzot e zemrën barot, do të thoshte një tjetër Gjergj, At Fishta. E sot është dita. Ky është muaji i ndarë mes prillit dhe majit. Kjo është dekada e ardhjes së fatit europian të Shqipërisë mu në dorën tonë. Kur si asnjëherë më parë që kur ne dolëm nga ferri komunist, Bashkimi Europian ka shkuar përtej fjalëve, ka shkuar përtej premtimeve dhe ka hapur portën e madhe duke na dhënë një afat për të mbyllur negociatat dhe për të nënshkruar marrëveshjen e hyrjes sonë në atë shtëpi të ëndërruar, 2027-ën. E pra, tamam në këtë vit të 2025, që përpos tjerash është jubilar, dhe është një vit i shenjtë përbotësisht, Kur gjëmimet dhe kanosjet e luftës në dyert e Europës dhe rrëmuja e re gjeopolitike paralajmërojnë kohëra me sfida të mëdha përpara, ne shqiptarët nuk mundet në asnjë mënyrë ta humbasim takimin me historinë për mustaqet e Kujtim Gjuzit. Sepse sado komike duket, kjo është e vërteta. Të takosh historinë apo të futesh nën mustaqet e Kujtim Gjuzit. Sot është dita dhe ky muaj i ndarë mes prillit dhe majit është koha që ne të nisim jo fushatën elektorale të radhës, po kuvendimin e madh të maleve e të fushave, të qyteteve e të fshatrave, të shqiptarëve e shqiptareve, përtej të majtës dhe të djathtës, matanë barrikadave partiake dhe dasive të vjetra, për Shqipërinë zonjë në sallonin e madh të familjes së bashkuar europiane. Sa më të bashkuar dhe sa më të vetëdijshëm për fatin që na ka ardhur në dorë, por jo për gjithmonë, sepse takimet me historinë nuk presin dhe as shtyhen dot sipas qejfit tonë se kemi ca punë të tjera, ne duhet t'i shkojmë rrugës hapur të fatit pa paragjykime për njëri-tjetrin dhe pa tundime për budallallëqet e radhës. Nëse duam t'i japim fund historisë së një populli padrejtësisht i mbetur si i dorës dytë dhe t'u dorëzojmë fëmijëve tanë dhe të gjithë brezave që vijnë një vend brenda kufijve të Bashkimit Evropian ku mes shqiptarit, italianit, grekut apo gjermanit të mos ketë më asnjë dallim. Dhe jo vetëm të mos ketë më asnjë dallim, por të mos ketë më asnjë shans për ta parë shqiptarin nga lart poshtë. Shqipëria. Sot nuk është gjëkundi njësoj me atë që ishte kur ne morëm detyrën. Në asnjë fushë, askund. Përveçse në kënetën e opozitës dhe të mediave rreth saj, ku për hir të vërtetës situata është edhe më keq se ç'ishte kur ne morëm detyrën. Por s'ka asnjë dyshim se Shqipëria sot nuk do të jetë gjëkundi njësoj me Shqipërinë 2030 në Bashkimin Evropian. Në asnjë fushë e në asnjë drejtim dhe mbase, mbase, edhe këneta opozitare do jetë tharë deri atëherë. Po kjo është e vetmja gjë që e ka në dorë pakica dhe jo shumica e shqiptarëve. Shqipëria 2030 do të jetë një Shqipëri e re. Një vend me një tjetër pozicion dhe një tjetër fuqi, si një shtet anëtar i një familje të madhe lirish, të drejtash dhe mundësish që ne sot nuk i kemi akoma. Dhe që as nesër nuk mund t'i kemi pa u bërë pjesë e asaj familje. Në atë familje liria individuale e shqiptarëve, të cilën kurrsesi askush s'do ta marrë të mirëqenë dhe të dhënë njëherë e mirë, nuk do të vihet më kurrë në diskutim nga asnjë qeveri apo i parë qeverie këtu në Shqipëri, sepse kush hyn në atë shtëpi nuk luan dot më ku kam qejfi me qytetarët e vet. Prandaj dhe në atë familje askush nuk e vë dot në pikëpyetje barazinë para ligjit për qytetarët e vet, të cilën ne, socialistët dhe progresistët e Shqipërisë, e kemi sjellë për herë të parë si zhvillim real, konkret, aktual në jetën shqiptare, ku s'ka pasur kurrë barazi para ligjit dhe as drejtësi të pavarur, qysh nga viti 1912. Prandaj, edhe qysh nga viti 1912 dhe deri pak vite më parë, s'ka pasur kurrë asnjëherë në asnjë rast një individ të veshur me pushtet politik që të jetë hetuar, gjykuar apo dënuar nga prokurorë e nga gjykatës të pavarur prej qeverisë. Por ama barazinë para ligjit, populli shqiptar nuk mund ta lërë në dorën e qeverive dhe të të parëve të qeverisë këtu, po duhet ta marrë vetë në dorë. Duhet ta mbrojë me të gjithë forcën e vullnetit vet, duke filluar nga 11 maj, ku zgjedhja nuk është mes ca partive, po mes Shqipërisë 2030 në BE dhe Shqipërisë drejt e në gropë, përsëri. Me ne ose me kënetën madhështore dhe me shitësat e qilimave fluturues të pazarit të moçaleve të vegjël rreth saj, që kanë dhe ca emra shumë qesharakë. Jo bëhet, jo s'bëhet, jo mundet, jo s'mundet, jo bashkë, jo veç, jo tërci vërci. Vetëm Shqipëria 2030 në BE e blindon përfundimisht pa asnjë mundësi prapakthimi themelin e barazisë para ligjit që Partia Socialiste e Shqipërisë pati kurajon ta hedhë. Dhe deri atëherë, deri kur ne ta fusim zonjën Shqipëri në sallonin e madh kryesor të shtëpisë europiane, vetëm shqiptarët e bashkuar me mua dhe me ju këtu mund të mbrojnë drejtësinë e re nga çdo vajtje destruktive e kënetës. Mund të mbyllin negociatat me BE-n brenda 2 vitesh. Mund të rrisin prodhimin e përgjithshëm kombëtar, që kur ne morëm detyrën ishte më pak se 10 miliard euro, nga 25 miliard euro që është sot në 35 miliard euro. Mund të rrisin të ardhurat për frymë, që ishin vetëm 3.000 e pak euro kur ne morëm detyrën, nga afro 10.400 euro që janë sot, në të paktën 15.000 euro, mund të rrisin pagën mesatare në sektorin publik, e gjetëm 372 euro, nga 1.000 euro që është sot, në të paktën 1.200 euro, apo pagën e përgjithshme mesatare që ishte 322 euro, mund ta rrisin nga 830 euro që është sot, në të paktën 1.000 euro, pa harruar pensionet dhe pensionistët, të cilët ne jemi shumë të vetëdijshëm që meritojnë më shumë nga të gjithë dhe kanë përfituar më pak nga të gjithë. Prandaj dhe për pensionet, për të gjithë kontribuesit në skemë, ne do ta ngjisim mesataren në 400 euro. Ndërsa minimumin do ta synojmë deri në 200 euro. Ose pagën minimale, që ishte 157 euro. Ne u them atyre mund ta ngrenë me votën e tyre për ne qysh prej janarit 2026 nga 400 euro në 500 euro dhe në Shqipërinë 2030 ta kemi në 650 euro. Por të votosh për Shqipërinë 2030 në BE, do të thotë të investosh për një Shqipëri të re, edhe në aspektin financiar, sepse me uljen në sofrën e madhe të familjes së Bashkuar Europiane, Shqipëria do të ketë, falë arkës përbashkët të asaj familje, një buxhet solidariteti ekstra çdo vit. E thënë ndryshe, nëse në këto vite ne kemi marrë nga BE-ja diçka më shumë se sa 1 miliard euro, nga të cilat 90% janë kredi dhe vetëm 10% janë grant, para e falur, kur Shqipëria të ulet në atë sofër, do të marrë të njëjtën shumë, 1 miliard e ca euro, por ama çdo vit. Dhe nuk mbaron këtu, sepse tek ajo shumë, si anëtar të BE-s, 90% do të jetë para solidariteti, grant e falur, dhe vetëm 10% do të jenë kredi. Vetëm për fshatin, për bujqit dhe për fermerët, BE-ja na ka dhënë në tërë këto vite shumë më pak se sa 200 milion euro. Po në Shqipërinë 2030, kur të bëhemi anëtar të saj, do të marrim 300 milion euro në vit vetëm për fshatin dhe për bujqësinë. A e kuptoni? Shqiptarë dhe shqiptare, motra e vëllezër kudo ku jeni, se sa historike është zgjedhja e 11 majit në çdo aspekt, që nga siguria kombëtare tek sundimi i ligjit njësoj për të gjithë dhe patjetër tek mirëqenia ekonomike dhe sociale. Pasaporta e BE-së për shqiptarët nuk është një tjetër dokument udhëtimi, po një status i ri qytetarie. Për ne si banorë, ndër më të vjetrit e këtij kontinenti, që mbase si askush në këtë kontinent, kemi kaluar nga piciri në picir, dhe kurrë nuk i jemi dorëzuar dëshpërimit, por i jemi dorëzuar vetëm kësaj ëndrre, që më në fund ja, na është hapur qielli, na është rreshtuar ylli i fatit, në një vijë me yjet e Europës. Tamam, si në atë ëndrrën e vjetër të Eneas, i cili përpara se t'i jepte lamtumirën Helenit, djalit të Priamit dhe Andromakës, në Butrint, në vizionin e qytetërimit që do të sillte lulëzim në tjera vise, në Europë, shikon vëllezër prej shpirti dhe dashurie, popuj të moçëm që do të ndërtojnë një Ilion të vetëm dhe do të bëhen Një realitet i vetëm. Pasaporta shqiptare e BE-së është dinjiteti ynë kombëtar dhe europian, i cili bëhet i padiskutueshëm më nga askush. Është dinjiteti i shqiptarëve të Europës. Ata në Greqi janë të parët që më vijnë ndërmend, që me pasaportën e BE-së nuk do të kenë më nevojë për asnjë dokument njohjeje nga shteti atje, të ekzistencës tyre të ligjshme në Greqi, duke filluar nga njohja e viteve të pafundme të punës e ça pune, që do t'u bëhet automatike sapo të marrin pasaportën, jo greke, shqiptare të BE-së. Sepse pensioni do t'ju njihet si qytetarë të BE-së. Dinjiteti i fëmijëve tanë, kudo qofshin, me një pasaportë shqiptare si kjo e sotmja, që nuk do të jenë më të huaj në territorin e BE-së, po do të gëzojnë të njëjtat të drejta dhe privilegje, njësoj si nxënësit, njësoj si studentët e vendeve të BE-së. Dinjiteti i çdo shqiptari dhe shqiptare, që kur të udhëtojë drejt BE-së me atë pasaportë, nuk do të ndalet më nga asnjë polic dhe nuk do të hyjë më në asnjë radhë të veçantë dele të zeza. Në asnjë pikë hyrje të BE-së për të dhënë llogari ku po shkon, sa lekë ka me vete, kush e ka ftuar, sa do rri, edhe pastaj pa hyrë akoma brenda për t'i dhënë përgjigje pyetjes kur do ikësh. Sepse BE-ja nuk do të jetë më e atyre. BE-ja do të jetë Shqipëri dhe Shqipëria do të jetë BE. Dinjiteti i kujtdo që me atë pasaportë do të ndalojë ku të dojë në BE. Do të kërkojë punë ku të dojë brenda perimetrit të BE-së. Do të ketë të njëjtat të drejta e privilegje si çdo qytetar tjetër i BE-së, duke përfituar nga i njëjti sistem sigurime shoqërore shëndetësore në rast nevoje. Tani këneta thotë se anëtarësimi ynë në BE nuk është prioritet dhe se ai do ndodhë. Sidoqoftë, thotë këneta, ai do ndodhë. Po prioritet, sipas kënetës, është kthimi i bufit për të tretën herë në krye të vendit. Pasi në dy herët e mëparshme nuk e shkatërroi dhe pastaj rrënoi mjaftueshëm Shqipërinë. Për këtë prioritet, bufi ka sjellë me kushedi sa para, që kushedi ku i ka gjetur edhe një Latif nga Amerika, i cili Latifi për gjithë ne që jemi rritur në lagjet e Tiranës, të kujton atë të fortin e lagjes, që qullësi poshtë pallatit shkon e thërret dhe i thotë, hajde Latif se ata do më rrahin. Latifi kishte publikuar dje një buf që hante një mi dhe kishte ngritur pyetjen kush është miu? Atij bravo i qoftë se të gjesh budallej që të paguajnë gjithë ato para për të të duartrokitur edhe kur ja fut asaj që s'thuhet në atë farë feje, është vërtet kesh lindur me këmishë. Se që bufi është bufi, kjo s'ka diskutim. Kurse për miun ka shumë kandidatë, që nga Luli i shkretë, që harroi që ishte mi dhe u soll si ari. Dhe deri tek ai i shkreti nga Kavaja, fituesi i primareve të Tiranës, që besoi tek bufi si njeri dhe bufi e kullufiti si t'ishte thjesht një mi. Kjo është historia e kënetës, e bufit e minjve. Ndërsa historia jonë është një tjetër. Dhe unë dua të përshëndes këtu në mënyrë të veçantë Zamirën. Dekanen e Ekonomikut të Vlorës, e cila e kuptoi se nuk ishte as ç'kërkonte as ç'priste më në atë kamp. Dhe si vlonjate që nuk e bënte dot rolin e miut, erdhi dhe u bashkua me ne. Duke përfaqësuar sot Vlorën në skuadrën tonë kombëtare të 11 majit. Dhe erdhi jo vetëm, po me shumë të rinj e të reja të Forumit Rinor të Partisë Demokratike të Vlorës, të cilët vlonjatë dhe ata nuk mund dot të rrinin në radhë për t'u bërë minj. Dhe shembulli i Vlorës, i demokratëve të Vlorës, është shembulli që Vlora historikisht i jep Shqipërisë, sepse për arsye të paditura, Vlora është ajo që e para e ndjen erën e historisë. Dhe prandaj edhe të tjera vajza e gra demokrate, se çuditërisht janë gra dhe vajza, e kuptoni? Edhe djemtë e forumit rinor erdhën se erdhën me të dashurat të Vlorës. Por, të paktën janë treguar djem të mençur. Gra dhe vajza demokrate po afrohen dhe po na bashkohen edhe në të tjera qarqe. Unë i siguroj se nuk do bëhen kurrë pishman. Ndërkohë që burrat demokratë le të vazhdojnë të reflektojnë, vetëm mos thonë që nuk ua u thamë, ikni përpara se ta pësoni si miu. Të dashur bashkëqytetarë dhe bashkëqytetare që na ndiqni sot nga ky shesh i bekuar. Unë ju bëj një thirrje, një thirrje shqiptare, një thirrje qytetare nga ky shesh që nuk ka flamuj të tjerë përveç flamurit më të bukur në botë dhe flamurit të ëndrrës më të bukur në botë. Që të bëhemi bashkë, bëhemi bashkë njësoj si pesë gishtat e kësaj dore. Për t'i dhënë të nesërmes ngjyrën e fatit europian të Shqipërisë. Pikërisht në javën e fitores sonë që do të mbyllet në këtë shesh nga vetë Europa, e cila në 16 maj për herë të parë në histori do ta ngrerë tendën nën hijen e profetit. Dhe në atë tendë do të ulen në një sofër të madhe të gjithë udhëheqësit e popujve të kontinentit demokratik europian. Prandaj le t'i lëmë këtë herë, le t'i lëmë për herë tjetër pas kësaj here të paktën llogoret partiake. Le t'i harrojmë këtë herë fanellat e tifozllëkut partiak. Le të ngrihemi këtë herë të gjithë së bashku në lartësinë e takimit me historinë që na ka ardhur në derë dhe le të mos lejojmë kurrsesi në asnjë mënyrë që porta e hapur e shtëpisë së madhe të Europës së Bashkuar të mbyllet për shkak të shpërqendrimit tonë nga shënjestra e përcaktuar e fatit të Shqipërisë, qysh kur ai burrë atje lart mbi kalë la për brezat profecinë e tij. Vetëm duke realizuar këtë profeci kombëtare, e cila është përkthyer në dhjetra qindra mijëra tekste të shkruara nga luftëtarët e mendimit shqip, për të cilën koha s'pret dhe dasi nuk pranon, ne do të jemi në lartësinë e duhur për historinë. Vetëm duke e çuar në vend atë amanet. Ne do të jemi të denjë për etërit që na dhanë emrin, na dhanë alfabetin, na dhanë flamurin, na dhanë Shqipërinë. Dhe do të meritojmë më në fund se nuk e kanë merituar, po ta mendosh, shumë nga ata që e kanë marrë peng këtë vend dhe e kanë kthyer me sytë nga Azia, do të meritojmë ngazëllimin e tyre, që më bukur se kudo tjetër shprehet me fjalët e pavdekshme të Gjergj Fishtës përsëri. Si erdh t'u rreq mendja shqiptarit, prap për të gëzuan lirinë jetike, trashëgim lanë atij prej të parit. E sa u ba gjaku e medeti, sa u twer rrena dhe tradhtia, der që duel Shqipnia n'veti, si premtue kish Perëndia. Dhe pastaj vjen fjalia rrënqethëse, të falem Shqipni ti shpirtit tem dashuri. Besojini, besojini kësaj profecie, motra e vëllezër, besojini kësaj profecie shqiptare, shqiptare me bindje dhe kraje të tjera, besojini këtij momenti ndryshe, se është ndryshe jo për ne dhe as për ju, po është ndryshe për Shqipërinë tonë të përbashkët. Dhe bashkohuni me shumicën tonë. Besojini Shqipërisë 2030 në BE. Braktisini profetët e rremë. Braktisini qeniet qesharake që predikojnë madhështira qesharake apo që ofrojnë barna popullore për hallet dhe problemet tuaja, të cilat mund t'i zgjidhim vetëm së bashku dhe vetëm të bashkuar për të qenë në lartësinë e historisë së Shqipërisë me Europën dhe të Europës me Shqipërinë. Sot është koha për këtë besim të lartë. Është një besim shumë i lartë. Më shumë se kurrë sot është dita, dita që Naimi e pa dhe u ngazëllye kur këndoi, ja ke vërtet, pse rri e qetë për Shqipërinë ditët e mira pas këtaj vijnë, shkoi errësira lum kushtërronj ta shohë zonjë. Dhe zonjë Shqipëria bëhet kur ne, bijtë dhe bijat e saj, t'ia vendosim mbi kokë kurorën me 12 yjet që flamuri europian i huazoi kurorës së Zojës lart në qiell, asaj Zoje nënë e pelegrinëve që shpresojnë që si pajtore e Shqipërisë kremtohet pikërisht këtë muaj, njësoj siç populli me traditë po këtë muaj kremton lindjen e Shën Gjergjit shqiptarëve, Gjergji i Kastriotëve, ati i shqiptarëve na qoftë mbrojtje dhe udhërrëfyes në pelegrinazhin tonë europian dhe nana e shqiptarëve na sjelltë këshillën e mirë dhe bekimin për misionin dhe pelegrinazhin tonë të shenjtë drejt tokës premtuar, atje në atë shpinë ku na pret këndi ynë. Rroftë Shqipëria si gjithë Europa, rroftë Europa e të gjithë shqiptarëve.